Këtu investimi ka filluar paralel, pra edhe nga pjesa e fundit, ke Kavalishenca le të themi, edhe nga pjesa e fillimit, janë dy kompani të ndryshme që po punojnë. Mbushja është bërë nga vija e shëtitores, le të themi, rreth 75 metra deri tani, pra ka qenë kjo periudha që ne kemi parë edhe materialin me projektuesin, është sipas projektit apo jo? Kjo është zona e fillimit aktualisht. Do me thënë, nga pjesa e pistës deri këtu 2.1 kilometër është zona që po ndërhyjmë ne. Kjo është vija e Bregdetit ekzistuese e vjetra. Kjo është vija e Bregdetit e re që po ndërtohet sipas projektit. Kjo është vija pasaj që shkon mbushja deri në fund, që krijohet pjertësia për pjesën e plazhit. Vija nga shëtitoria deri tek vija e re e Bregdetit është 100 metër. Pjesa e mbushjes pasaj shkon nga 30 deri në 50 metër. Ndërkohë që jemi në fazën përfundimtare të lidhjes së kontratës për projektin e ri, që do zgjeroj pjesën e shëtitores, dhe që do krijojë edhe një sër facilitetesh, shërbimesh publike, kandelojrash, sporte, pra hapësirash, do e kthej praktikisht shëtitoren e Durrësit një nga shëtitoret më të bukur që mund të ketë. Kjo tani do bëhet e jashtëzakonshme me ne. E para herë që do ketë një sërfaqe ranore fantastike. Pastaj me gjithë ato ndërhyrjet e reja dhe me pemët që do mbjellën shumë pemë, edhe do krijohet një brez. Pra qëllimi i atij projektit kryeministër është të ketë një si ishull gjelbërimi midis shëtitores dhe pjesës së rërës, dhe aty do të shtohen dhe disa aktivitete të ndryshme, që siç janë sport, kultura, aktivitete të festave të ndryshme që mund të organizohen, pra do të krijojë më shumë hapësirë për qytetarët dhe për pushuesit le të themi. Kontrata është në fazën e lidhjes. E kemi ndonë do të fillojmë në punë. Hajde si ju demokratët, dëgjoj, si e ke tash planin tënd, kohën tënde, kur e mbylli? Unë para sezonit ta bëj. Ta përgatis para sezonit. Para sezonit e gati. Para sezonit. Pastaj do bëhet një ajustim më mbrapa me siguri. Normal ato që ka projektin. Kontratën e ka ofertuar. Ka 54 muaj në garanci. Ka brez tjetër, ka për të shtu, ka për të bëhë këtu, apo si është? Gjërat vogla mund të bëjë një nivelim sepse është në të njëjtën kohë me shëtitoren. Por do ketë atë pjertësinë. Po, në të njëjtën kohë. Për nga ditë. Që mos të projekti tjetër, që praktikisht projekti tjetër i kualifikimi dhe i ishullit i gjelbës së shtetit kryetarja. E kemi ndarë në dy faza kontrata që ne lidhim me Kismet Zotit javës tjetër. Është gjithë pjesa e shtrimeve hardscape-i, ndërkohë që në fazën e dytë do kemi pasaj gjithë pjesën e gjelbërimit, landscape-i dhe gjelbërimit. Që nëse kap sezonit kanë mbaruar këto punët e ndërhyrjes në infrastrukturë. Gjatësia e kontratës ku ne po vizitojmë sot është rreth 2 kilometra, pra është bërë deri tani rreth 500 metra mbushje, me një thellësi 75 metra, siç e thanë, kanë edhe akoma për të bëjuar punë për të arritur diku në mes pistës. Do të vazhdoj puna edhe në pjesën tjetër pastaj, por kjo periudhë ka qenë edhe për të testuar pak materialet, sepse edhe ne kemi qenë kërkues, është një investim shumë i rëndësishëm që nuk na tolerohet asnjë lloj Me cilësinë, jemi mirë me cilësinë e materialit. Jemi më 2% më shumë argjil ka e vjetra, se sa pra ajo na është më lart. Pra kjo që marrim neve është më lart nga ekzistuese. Ka më pak. Gjithë vija është 3.2 kilometra, gjithë vija që në kualifikohet, bashkë me kontratën që punon nga Matan, që është kompani tjetër, është 1 kilometër. Andej po ecën? Po, është fush Andej që ka e ka filluar nga fillimi nga marina dhe këtej po. Me marinën. Dhe në 7 metra ka mbushur praktikisht. Dhe vazhdon me 100 metrash. Super.